O zemër, gati jam unë, hajde ikim. Ku do hikim, ore? Ikim pra, te ditëlindja. Po ti, ke sy të mball, nuk shikon si kam flokët unë, si kam larë akoma? Po, ec më i kapi flokët aty, para 3 ditësh i lave, hajde. Okej, sa ti laj flokët me këto dyja, produktet e mia, edhe ikim. Okej, po të pres të dera jashtë. Po, hajde moj, hajde, 2 minutë që jotë, ke 2 orë që po është gati, hajde mi gru. Po erdha, më erdha, o, zoti madh, vëna akoma më shumë, po të më thush a erdha, a erdhe, po li bust. Po qa të vanoj unë, qa të vanoj unë, ke që shparë që thu 2 minuta, 2 minuta, hec se drejsh mo. Po erdha, më re erdha, hajde, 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 ku të shkoja unë me ato flokë ashtu? Ha, shu bone gati, shumë bukur flokët me qëra llafi. O zemër, më duket se kam harru telefonin, shkoj ta shoh i çik. Ja, nuk e di, do më thënë, sa herë ne dalim, ti do vënohesh, prap do na vënosh mër zot. Hec re, vetëm ti na vënon në këtë shtëpi.